këtu ka lindur ato probleme dhe shqetësime dhe është këta Komiteti Olimpik Ndërkombëtar ka paraqitur që luajnë të ardhshme të përjashtohet boksi. Besoj shumë që boksi nuk mendoj që mund me largu edhe aq lehtë prej sportit, prej programit olimpik. Komiteti Olimpik Ndërkombëtar ka bërë presion tek kryetari IBS, i cili është prejardhur nga Rusia, të hapë dorëheqje dhe do të jetë gjithë kanë, po ai këmbgul të jetë të qëndrojë në vend si president i IBS, dhe këtu ka lindur ato probleme dhe shqetësime, dhe është këta Komiteti Olimpik Ndërkombëtar ka paraqitur që luajnë të ardhshme të përjashtohet boksi, nga po kjo besoj nuk do të ndodhë, parasysh se deri ka me vitri këto punë do të sqarohen, do të cekëm si në federatën botënore, World Boxing, deri më tani janë vetëm 44 federata, kurse mi 190 në IBND, ne kemë presion edhe nga Komiteti i Olimpik i Kosovë për arsye të kalojmë në World Boxing, të federatën botënore, por jemi mbrënda akord deri në 8 orë, kemi edhe Kongresin e Evropës, ku do të bëjmë një zgjidhje. Është një përballje mes Komitetit Olimpik Ndërkombëtar dhe Federatës Botërore të Boksit. Edhe po besoj shumë që boksi nuk mendoj që mund me largu edhe aq lehtë prej sportit, prej programit olimpik. Sporti i boksit është një prej sporteve më fisnike, edhe është një prej sporteve më të përcjell që përcillet më shumë nga publiku, kështu që po besoj shumë që kanë me gjetë një zgjidhje, edhe kemi me vazhdu që kemi vazhdu gjithmonë.